Mirë brëma të nderuar shikues të Kanal Kosovës, jeni me edicionin qendror të lajmeve, në fillim po ju njoh me titujt kryesor të këtij edicioni. Xhamati i Xhamis Sinan Pasha në Prizren u lutën për fitoren e ushtrisë turke në ofenzivën ushtarake ndaj kurdëve në Siri. Për këtë çështje nuk falën organizatorët nga Këshilli i Bashkisë Islame në qytet e as ambasada turke. Prezidenti Kosovës Hashim Thaçi dhe ai serbis Aleksandar Vučić janë takuar në marginat e forumit ekonomik botëror që mbahet në Davos të Zvicrës. Të dy shefat e shteteve u pajtuan për vazhdim të dialogut. Kryeministri Kosovës Ramush Haradinaj nuk është paraqit sot në kuvendin e Kosovës, por shkoi për vizitë në Gjilan. Ati është ftuar për interpelancë rreth rastit të gjuajtjes me armë të zëvendës kryeministrit Dardan Gashi. Rreth 40 aktivistë të lëvizjes vetëvendosje janë larguar sot nga ky subjekt politik. Në mesin e tyre është një drejtor në komunën e Prishtinës dhe 4 asamblesë në asamblenë komunale të kryeqytetit. Ujthjellësi rajonal Prishtina ka filluar shkyqje nga rrjeti Borxhlind. Në listën për shkyqje janë të gjithë ata konsumatorë të cilët kanë borxh mbi 50 euro ndaj kësaj kompanie. Dale botën për një qast. Edhe pse një ditë më parë tha se llogari jep vetëm kuvendit, të enjtën kryeministri Ramush Haradinaj nuk ju përgjigj ftesës së deputetëve për interpelancë. Derisa ligjvënësit po e prisnin në seancë, ai shkoi për vizitë në Gjilan, ku edhe nuk deshi të komentoj mungesën e tij në punimet e kuvendit. Mosardhja e Haradinajt nga iniciuesit u konsiderua si papërgjegjësi. Po e presin kryeministrin Ramush Haradinaj, por ani se shefi ekzekutivit është i ftuar në interpelancë, ai nuk po paraqitet në kuvend, e derisa në parlament po zhvilloheshin punimet e seancës plenare, Haradinaj po qëndronte në Gjilan. E kur u pyet nga Klan Kosova sepse mungoi në kuvend, i pari i qeverisë nuk deshi të komentoj. Jam Gjilan, s'po komentoj më shumë, faleminderit. Mosardhja e kreut të kabinetit qeveritar nuk u prit mirë nga deputetët e LDK-s, të cilët ishin iniciues të interpelancës. Veprimin e kryeministrit, shefi i grupit parlamentar të LDK-s e quajti pa përgjegjësi. Ky debat, kjo interpelancë duhet të ndodhë në praninë e kryeministrit, është pa përgjegjshme nga ana e tij, është obligim kushtetues që ai të paraqitet para deputetëve në raste të tilla. Mungesa e kryeministrit Haradinaj bëri që interpelanca të shtyhet si pikë fundit e rendit të ditës. Ndërkohë në një përgjigje të shkurtër me shkrim, kabineti i kryeministrit tha se Haradinaj do të paraqitet në interpelancë në ndonjë seancë tjetër. E vetëm një ditë më herët ishte vetë kryeministri Haradinaj, derisa po zhvillonte një vizitë në Ministrinë e Zhvillimit Ekonomik, që tha se është i punësuar nga parlamenti dhe se llogari i jep vetëm atij. Ne respektojmë parlamentin, ne parlamenti na ka zgjedhur, vetëm parlamenti japim llogari, nuk japim llogari ambasadorëve, mos harroni këtë. Ramush Haradinaj në këtë interpelancë nga deputetët e LDK-s ishte ftuar për të dhënë sqarime rreth një veprimi të zëvendësit të tij Dardan Gashi, i cili në një video të publikuar kohë më parë në media u pa duke shtënë me armë. Nuk u erdhi në interpelancën e ftuar për të dhënë sqarime rreth veprimeve të varësve të tij, megjithatë deputetët e Lidhjes Demokratike të Kosovës nuk u dorëzuan. Ata tani kanë ftuar kryeministrin Ramush Haradinaj në një interpelancë tjetër për të dhënë sqarime rreth vendimit të tij për rritjen e rrogave në kabinetin qeveritar. Lidhja Demokratike e Kosovës, duke marrë parasysh gjendjen socioekonomike, papunësin dhe nivelin e pagave në vend, e vlerëson të papranueshëm vendimin që kryeministri i Kosovës të ketë pagën më të lartë krahasuar me homologët e tij në rajon. Derisa interpelanca me Haradinajn dështoi, kuvendi vazhdoi me punë të tjera. Deputetët miratuan disa projekt ligje, por patën edhe shumë ankesa në pjesën e deklarimeve jashtë rendit të ditës. 11 deputetë të kuvendit të Kosovës kanë ndërmarrë një nismë legjislative. Ajo është iniciuar nga Ahmet Isufi i AAK-s, ndërkohë që përmes një projekt ligji synohet amnistimi i deputetëve që kanë hedhur gaz lëcjellës në parlament. Por kundër kësaj iniciative është grupi parlamentar i LDK-s. Sipas deputetit Driton Selimanaj, kjo është ndërhyrje flagrante në punët e drejtësisë. Po tregon se disa deputet nga qeveria dhe deputet tjerë i kanë shpallur luftë sistemi drejtësisë në vend. Në njërën anë, ata nuk ofrojnë bashkëpunim me gjykatën speciale, nga ana tjetër ndërmarrin nisma për amnistim apo mos bashkëpunim me institucionet e drejtësisë vendore.
e shqetësime në kuvend paraqiti edhe deputeti tjetër i LDK-s Nase Rugova. Ky u ankua se po kanë shumë të vështirë që si deputet të marrin viza, andaj pati një kërkesë për udhëheqësinë e kuvendit. Para me ndoni, kur një të trajtimi tjilë bëhet për neve si të zgjedhur popullin me qka balafaquat qytetari i Kosovës. Andaj, zoti kryetar, kërkoj nga ju dhe kryesia kuvendit të Republikës së Kosovës që të arrijë një marrëveshje me ambasadat relevante këtu. Po ashtu, Rugova ankesa pati edhe për disa përfaqësues diplomatik të Kosovës në shtete tjera që sipas tij po e dëmtojnë imazhin e shtetit. Kërkoj nga kryeministri i qeverisë së Republikës së Kosovës dhe ministri i punëve të jashtme të bisedojnë me ata ambasador dhe përfaqësues diplomatik që nuk lënë kur pahedhur ndaj shtetit Kosovës, ndaj institucioneve. E në deklarime jashtë rendit të ditës, fjallin e mori edhe i sapo zgjedhuri si kryetari i lëvizjes vetëvendosje. Albin Kurti kritikoi ashpër kontratën për ndërtimin e termocentralit Kosova e Re. Tash kontrata me Kontur Global është fitim për ata globalin e humner për neve lokalin. Deputetet e kuvendit duhet ta japin ndihmën e tyre duke mos e votuar kurdo që marrveshja vjen në kuvend. Ndërkohë, shqetësime ngritje dhe deputeti i PDK-s Zenon Bajaziti, ky tha se me urgjencë duhet të gjendet një zgjidhje qytetarëve nga Lugina e Preshevës që jetojnë në Kosovë e që nuk po mund të pajisen me dokumente. Në këtë seancë të kuvendit që ishte e para për vitin 2018 janë miratuar edhe disa projekt ligje në lexim të parë, si ligji për parandalimin e konfliktit të interesit në ushtrim të funksionit publik e projekt ligji për kontrollin e brendshëm të financave publike. Deputetët e kuvendit të Kosovës që janë pjesë e Komisionit për mbikëqyrjen e Agjencisë Kosovare të Inteligjencës dyshuan sot raportimin e drejtorit të kësaj të fundit Driton Gashi. Ai u ftuat flas për situatën në veri pas vrasjes së Oliver Ivanovicit e pas mbledhjes u tha se nuk ka rrezik për ndonjë trazir në këtë qytet. Driton Gashi është paraqitur para Komisionit për mbikëqyrjen e Agjencisë Kosovare të Inteligjencës. Shefi i AKI-s këtu ka raportuar rreth zhvillimeve të fundit në veri të vendit pas vrasjes së Oliver Ivanovicit. Por shumë pak nga ajo çka u tha brenda rreth këtij rasti doli në publik. Kryetarja e këtij komisioni, Donika Kadajbujupi, tha se është e kufizuar të flasë pasi që rasti është nënhetime dhe se e kanë obligim të ruajnë konfidencialitetin. Por me gjitha që ajo tha se nuk ka rrezik për trazira në Mitrovicën veriore, ani pse kishte paralajmrime. Çështja e trazirave të paralajmruara, si pas informatave që ne kemi sot, nuk qëndrojnë, sepse gjendja atje nuk është në shkallën alarmante, në të cilën do të shpesh herë është paraqit në opinionin publik. Kadaj Bujupi po ashtu shtoi se nuk ka neglizhencë nga ana organeve të sigurisë. Nuk ka neglizhencë në drejtim të marrjes së informatave nga ana agjencisë. Pos kësaj, ajo tha se kanë kërkuar angazhim në zhbërjen e strukturave kriminale. Kërkuam që të rritet vigjilenca, të shtohet përkushtimi dhe efikasiteti, sidomos në veri të vendit, të filloj një mobilizim më gjithë përfshirës në kuptimin e angazhimit institucional në shpërbërjen e bandave kriminale atje. Ky raportim i shefit të inteligjencës para deputetëve erdhi pas vrasjes së ish politikanit serb Oliver Ivanovic, që ndodhi ditë më parë në veri të Mitrovicës. Ndërkohë, mediat serbe raportojnë se vrasësi i Oliver Ivanovicit nuk ishte vetëm, duke u thirrë në burime brenda policisë kosovare që kanë pas qasje të kamerat e sigurisë, thuhet se në atentat kanë marrë pjesë të paktën dy persona. Si pas gazetës Kurir të Beogradit, nuk dihet nëse u shihen qartë fytyrat e vrasësve nga rreth 20 kamerat të cilat kanë xhiruar lëvizjet e tyre. Nga veriu i Mitrovicës do të shkojmë në Skënderaj, ku ka telashe brenda degës së Partisë Demokratike të Kosovës. Në degët e këtij subjekti politik kanë nënshkruar një letër nëpërmjet të cilës bëhet thirrje për unitet dhe janë kundër përjashtimeve arbitrare, duke dalë kështu në mënyrë të hapur kundër vendimit të kryetarit Samil Ushtaku për largimin e nënkryetarit të degës Bekim Haxhiu dhe asambleistëve komunal.
Ata ftojnë leadershipin e PDK-s që sa më shpejt të hartojnë rregullorën zgjedhore që të garantojë gardë demokratike me standarde evropiane të të menduarit dhe shprehurit e besuarit lirshëm në vlera kombëtare profesionale të antarësisë së gjerë të Partisë Demokratike të Kosovës Dega Skënderaj. Madje në ndegët e PDK-s në Skënderaj kanë kërkuar edhe ndërhyrjen e kryetarit të PDK-s Kadri Veseli. E partia e Albin Kurtit mbeti sot pa 40 aktivist, disa prej tyre asamblest dhe drejtor komunal. Arsyeja e largimit të tyre po del të jetë lufta për pushtet brenda vetëvendosjes. Folën edhe për akuzat se në këtë parti pati edhe ngacmime seksuale. Ky grup i të rinjëve ka vendosë që më mos të jenë aktivist të levizjes vetëvendosje. E rreth 20 sa janë në mesin e tyre edhe një drejtori i komunës e Prishtinës dhe 4 asamblist e kanë do mendjen për këtë gjë, pasi thonë se në partiu ishte thënë se nuk janë për të menduar. Vitin e fundit kemi dëgju fjali të tila si kur ju nuk jeni këtu për me mendu, ju nuk jeni këtu për me analizu, por jeni këtu vetëm për me punu, me dëgju, me u bindë qëfar do urdhre. E kjo është qëfar kemi mësuar nga levizja që zdo të mendodhë. Me gjithat, largimi tyre nga vetë vendosje nuk do të thotë se nuk e përkrojnë këtë subjekt politik në kuvendin komunal të Prishtinës. Ai program nuk është pjesa për cilën na ndohëm nga vetë vendosje. Rrjedhimisht nuk ka asnjë problem lidhur me atë pjesë në kuvendin komunal. Ne jemi mbështetit plot kryetarit Ameti për programin e ti që ka prezentu në fushot. Përgjigje patën edhe për një akuzë shumë më të rëndë nga lideri Albin Kurti, që e bëri për dekën nga të dorëheqërit e partisë. Teuta Rusta tha se i doket shumë shqetësuese se nëse Albin Kurti ka pasur informata për ngacmime seksuale, nuk ka folur më herët për tash. Unë kisha lutur Albinin që edhe mos më heruajt moralin e grave vajzave të lëvizjes, tu sill tamam si baba. Këta thonë që nuk i bien pishman që sakrifikuan shumë për levizjen, me gjithat mohojnë se këtë e bën për roga si që akuzuan. Nivelin e pagave vendosje nuk e cakton as Dardani, as unë, as Teuta e as Albini, e kanë caktu organet e kryesis, edhe ato paga kanë blejt për krejt, nuk ka pas diskrepancë. Me thonë drejten, ata që i kanë pagat më të mdoja sot përrinë në levizje. Në mesin e të larguarve ishte edhe zëdhënësi komunës e Prishtinës, Adonis Tahiri dhe Adea Batusha e dënuar me 2 vjetë borg për akuzat për sulmin ndaj kuvendit e Kosovës. Kryetari i Prishtinës Shpend Ahmeti që vjen nga radhët e lëvizjes vetëvendosje ka reaguar përmes një postimi në Facebook, derisa i është përmend emri publikisht për marrëdhëniet e tij me kryetarin aktual të kësaj partie, Albin Kurti. Ahmeti duke u referuar një deklarimit të ish sekretarit të vetëvendosjes Dardan Molliçaj, i cili tha se Kurti ka pas frikë se kreu i Prishtinës ka hyrë në këtë parti në marrëveshje me ambasadat e huaja për të rrëzuar atë, ka thënë se as nuk e ka menduar, as nuk e mendon kandidimin për kryetar të lëvizjes vetëvendosje në asnjë kontekst kohor apo politik. Tuti Ahmeti ka thënë se në qoftë se vërtet pas kanë menduar kështu Albini, Dardani dhe të tjerët, atëherë është e dhimbshme sepse me mishëm e shpirt ka kontribuar në realizimin e koncepteve programore e statuore të lëvizjes. Ndërsa për ambasadat e marrëveshjet, ai ka shkruar se as që ja vlen të thuhet diçka. Do të shkojmë tani në Prizren, atje Xhemati Xhamis Sinan Pasha të mërkurën organizoi lutje për fitoren e ushtrisë turke në sulmet ndaj kurdëve në Siri që nisën ditëve të fundit. Ata që morën pjesë në këtë lutje nuk janë as pak pishman, por me ta nuk po pajtohen disa Prizrenas. Në Xhami të mërkurën u organizuan lutje të veçanta. Xhemati në Xhamin Sinan Pasha në Prizren ju lutëm Perëndis për Turqinë. Nën organizimin e Bashkisë Islame të Kosovës dhe Kryesisë së Çështjeve Fetare të Turqisë, dje në Xhamin e Sinan Pashës në Prizren, ku jemi aktualisht, janë organizuar lutjet e fitores për ofenzivën e Turqisë ndaj kurdëve në Siri. Përveç shqiptarve, brenda në faltore e prezent për lutje ishin ambasadorja e Turqisë, Këvëlçëm Këllëç, ushtar të këforit turk, konsullja e përgjithshme e Turqisë, Elem Altinja.
Dikush nga xhamati tregon taman se për çka u lutën brenda. Është e mirë që po lutën, se po lutën kundër terroristëve, se ata kurt, domethënë PKK është parti terroriste, janë ateist, nuk besojnë në Zot. Sipas Malokut, ushtria turke nuk po vret njerëz që nuk e meritojnë. Ata nuk po vranë njerëz pa fajshëm turqi, domethënë ata janë po vranë njerëz që janë që po qesin bomba, që po bëjnë sene të këqija, domethënë ata po vranë njerëz që janë në grupin e PKK-s, domethënë asaj partie ateiste. Bileni tjetër besimtar që ishte pjesëmarrës në këtë lutje, tregoi se e bëri me dëshirë. Me gjithë zemrën. Me gjithë zemrën. Për çka jeni? Për suksesin. Por për dikë këto lutje nuk janë të nevojshme as pak, sidomos nga ana e shqiptarëve. Më katë kur përvendet lufta dhe më katë tansë që e ba lutje se të mjë si mandë vësirë banat o sende, nëse janë të manë njërës. Klan Kosova ishte tek zyret e këshillit të bashkësis islame në Prizren, por aty ishte vetëm kujdestari dhe asnjë nga zyrtarët. Televizioni provoi të kontaktoj me kryetarin Besim Berisha nëpërmjet telefonit, por nuk pati sukses. Njësoj vepruan edhe zyrtarët më të lartë të Bashkisë Islame në Prishtinë. Në konsulatën turke në Prizren thanë se për këto çështje flet ambasada në Prishtinë. E këtat fundit nuk u përgjigje në pyetjet e dërguara nëpërmjet postës elektronike. E nga Prizreni do të shkojmë në Gjilan, ku për vizit qëndroj kreu i qeveris Ramush Haradinaj. Ajme të pëh të kuq u prit nga i pari i komunës Lutfi Haziri. E kjo i fundit i kërkojmë bështetjen e të parit për projekte të mëdha. E Haradinaj, ta se për këtë arsye edhe ka marë rrugë për në këtë qytet. Qarkullimi automjeteve ndaloj për pak qaste në qendër të qytetit të Gjilanit. Kjo për t'i lënë vend ardhjes së eskortës së kryeministrit Ramush Haradinaj. Ky u prit nga kreu i komunës Lutfi Haziri, që për të parin e ekzekutivit, gati bëri edhe tepihun e kuq. Së bashku këta zhvillua një takim për rreth gjysmë ore e më pas dolën para medjeve. Haziri i kërkojnë mbështetje Haradinajt për projekte të mëdha, të cilat i tejkalojnë kapacitetet buxhetore të komunës. Me ndihmu zhvillimin e komunës sonë, kuptimin e infrastrukturës dhe problemeve bazike që i kemi. Falemderojnë veç anti simbolikën e flakës janarit, për ertë parë qeveria e financën këtë manifestim komtar i cili është në nderë për heroj dhe dëshmor të kombit, dhe pashtu kryeministri ka sjellë vendimin e kampusit për Universitetin Kadri Zekaj. E Haradinaj tha se për këtë arsye edhe mori rrugë për në Gjilan. Ne nuk do të pritojmë për shumë tema, pra me u lidhë bashkë qeveri i komunë. Në kaluëmën plot projektet e infrastrukturës, janë bënë dinamika, janë logika që kanë egzistu atëherë, po tani e qeveria nacionale, mendaj që është drejt me i marë obligimet. Veç me udhëheqjen komunale, Haradinaj u takua edhe me asambleset komunal. Përveç mbështetjes financiare në ndërtimin e autostradës drejt Gjilanit, e shpronësimit për tokat ku do të ndërtohet kampusi universitar Kadri Zeka, kryeministri dha edhe zotime të tjera. Projekte besoj tjera që mujmë si qeveri me qëndruë krah komunës, është impianti ura zezë, është një projekti madhë, e këtu do të angazhohemi së bashku. E këtyre zotimeve të Haradinajt, i beson goxha i pari komunës e Gjilanit. Ne, ashtu se që kemi bisedu edhe në rrethana tjera, në takim në sëqëm gjatësaj vizitës, besojmë shumë që qeveria u dheqën nga ju do të vazhdojnë me implementu gjitha zotimet që i kemi të përbashta. Haradinaj premtoj se qeveria do të ndimoj komunën e Gjilanit edhe në projekte tjera që janë në interes të qytetarve. Këtja tha dhe disa banorve të kësajane, me të cilët u takua po në salën e kuvendit komunal. Haradinaj në Gjilan vizitoj edhe kompaninë e pijeve dhe vajit, Fluidi. Këtu premtojnë mbështetje institucionale për të gjithë prodhuesit vendor. Prezidenti vendit Hashim Thaçi, mëngjesin e sotëm, ka marrë pjesë në takimin e liderëve të vendeve të Evropës, i cili u mbajt në kuadër të forumit ekonomik botëror në Davos. Thaçi i deklaroi transmetuesit publik se ky forum është mundësi e mirë të diskutohen shumë çështje. Një prej tyre sipas tij është edhe dialogu me Serbinë në kuadër të takimit jo formal të titulluar Liderët e Rinj për Evropën. Thaçi njoftoi se ka biseduar edhe me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić. Sipas Thaçit, me homologun e tij serb, takimi ishte korrekt
dhe është diskutuar për çështjet aktuale ndërmjet dy vendeve, e që kanë të bëjnë kryesisht me ato që ndërlidhen me dialogun. Tha që ka njoftuar se një takim ka pas edhe me komisionerin e Bashkimit Evropian për zgjerim dhe politikë evropiane të fqinjësisë, Johannes Hahn. Prezidenti ka shkruar se me të ka pas pajtueshmëri për ratifikimin sa më të shpejtë të marrëveshjes për shënimin e vijës kufitare me Malin e Zi, e cila sipas tij i hap rrugë liberalizimit të vizave. E ish kryetari i Akademisë Serbe të Shkencave dhe Arteve, Nikola Hajdin, tha se Kosova është e humbur për Serbinë. Sipas tij, Kosova tashmë përfundimisht është një kauz e humbur. Interesi i Serbisë sipas tij është që të merret aq sa mund të merret nga Kosova. Hajdin shtoi se në Kosovë jetojnë afro 100.000 serb, përfshirë edhe ata serb të cilët jetojnë në Terazije që shkojnë në Prishtinë me aeroplan. Ai pyeti se çfarë do të thonjë ka ky territor, kur nuk ka më serbë dhe rrjedhimisht nuk ekziston një vend i vetëm në Evropë që i takon pakicës. Zëvendës kryeministri i Kosovës Enver Hoxhaj ka vazhduar me takimet të ambasadorëve të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian të akredituar në Prishtinë, të cilët i ka njoftuar me agjendën e qeverisë për vitin 2018 në disa prej temave kryesore. Në takimet me ambasadorët e Greqisë, atë Bulgarisë, të Finlandës, Belgjikës, Holandës dhe të Çekisë, Hoxhaj ka kërkuar mbështetje për një qasje më të balancuar për Kosovën në strategjinë e re të zgjerimit të Bashkimit Evropian për Ballkanin Perëndimor 2025. Hoxhaj ka shprehur shqetësimin e tij se në versionet më të fundit të këtij dokumenti që pritet të publikohet së shpejti, nuk ka një gjuhë të qartë për Kosovën pas zbatimit të mësas dhe erës për dallim prej vendeve tjera që kanë një kalendar kohor. Po ashtu ai ka kërkuar që pas përfundimit të dialogut në mes Kosovës dhe Serbisë, të dyja vendet duhet të shpërblehen njësoj dhe të mos ketë dallime. Ministri i punëve të jashtme Behçet Pacolli është takuar me homologun e tij italian. Pacolli tha se Kosova është mirënjohëse ndaj Italisë për gjithçka që ka bërë në fushën ushtarake, ekonomike, arsimore dhe kulturore. Ai kërkoi mbështetjen italiane në kuadër të organizatave ndërkombëtare për antarësimin e Kosovës në Interpol, UNESCO, Këshillë të Evropës. Ministri Pacolli njoftoi homologun e tij edhe për dialogun Kosovë-Serbi, për reformat e qeverisë së re dhe në me nevojën e Kosovës për mbështetjen në këtë fazë të rritjes së saj si shtet, kur po feston 10 vjetorin e pavarësisë. Në manastirin e Graçanicës, tani tutje do të ketë edhe një ambulancë ku mund të kontrollohen të gjithë fëmijët me probleme në zemër pa dallim. Kjo bë me dije pas një trajnimi mjekësor në Itali të 5 fëmijëve të cilët u dërguan nëpërmjet organizatave humanitare italiane në bashkëpunim me Kishën Ortodokse. Lojen me topa bore më nuk e ka problem. Por kësi zbavitje, rblini nga Gjakova nuk mund të bënd të para një viti shkaku i problemeve më zemër. E tek tash pas operacioni që e pati në Milano të Italisë, nëndvjeqari mund të luaj njësoj si moshatarët e ti. Ta shumë një jam, ta shumë një bo aktivitete ma shumë. Erblini dhe 4 fëmijë të komunitetit serb u dërguan për trajtim mjekësor në Itali nëpërmjet dy organizatave humanitare italiane në bashkëpunim me Diocezin e Rashkës e Prizrenit të Kishës Ortodokse. E nona e voglushit nga Gjakova ka fjalë të mira për ata që ja shëruan të birin dhe nuk e pati problem që t'ja besoj mjekëve të huaj. Se kem pas gjofështirë edhe atje shumë mirë, kanë në sena, kanë pritë mirë, kanë përru mirë, krejti ka shku mirë. Mendim të ngjashëm të ka edhe Mirjana Jeftić nga Istogu, e cila në përmjet manastirit të Graçanicës i operoj dy djemë të saj në Itali. Sin Veljko i sin Radosh. Djali Veljko dhe Radosh kanë pasur probleme në zemër. Ata janë operuar vitin e kaluar në poliklinikën San Donado në Itali. Kosi vepra të mira për fëmijët e sëmurë të gjitha nacionaliteteve tha se do të vazhdojnë të bëjnë edhe në të ardhmen kreu i Kishës Ortodokse Serbe në Kosovë për shkopi Teodosje. A i tregoj edhe për një risi në manastirin e Graçanicës. Në manastirin e Graçanicës ta një tutje do të kemi edhe ambulantën, ku mund të kontrolohen të gjithë fëmijët që kanë probleme me zemër, pa dallime. Ndërka që udhëheci organizatës bëmirëse, Cuore Fratello, Claudio Magioni, u shprej lumtur që 5 fëmijët tash gëzojnë shëndet të mirë.
Bashkëpunimi me kreun e manastirit ka qenë shumë efikas dhe në sajet të këtij bashkëpunimi kemi arritur që të shërojmë fëmijët që kanë probleme me zemër. Kjo do më thënë shumë për ne. Operimi i 5 fëmijëve u boi mundur fal një projekti që ka nisë zbatuar i tashe 2 vite nga organizatat jo qeveritare italiane, Cuore Fratello dhe Amici di Deciani, e që u realizua në kuadrë të projektit Gjoj del Cuoro. Në Prishtin, ujësielci rajonal filloi shkyqen e borxlinjve, me këtë pozinohet të reduktohet borxhi prej 50 milion euro që kanë konsumatorët ndaj kësaj kompanije të ujësielcit. Punëtorët e ujësielcit rajonal Prishtina dole në teren. Këta detyrë këtë të hejte kanë shkyqen e konsumatorëve që kanë dy ose më shumë fatura të papaguara. Por, para prakisht, duhet të njoftuar konsumatori. Pasi në këtë vend, askush nuk e hapi derën, filloi puna për shkyqje. Por, ka dhe raste kur qytetarët rikyqen pa pëlqimin e ujësielësit. E ka dëmtu valvulën, e ka qëshu ujtë, s'ka dosh në pagu e shkurt. Për të njoftuar konsumatorin, tek dera i lihet një vërejtje bashkë me një faturë të borxhit që ka. Njëjtë si kur në lagjën Mati 1, u veprua edhe në Lakrishte. Bile ditëve në vijim, kompania do të angazhoj rreth 50 ekipe tjera që do të bëjnë shkyqen e borxlinjeve. Fillimisht, cak do të jenë kryeqytetasit e pastaj edhe borxlinjtë e komunave të tjera të cilët furnizohen me ujë nga kjo kompani. Ujësielësi ka marrë një kredi prej 20 milion euro nga Banka Gjermane për zhvillim, vetëm e vetëm që qytetarët tanë të kenë shërbime të mira të ujësielësit që do të thotë kenë ujë 24 orë pa ndërprerje. Tashmë e kemi shtri tër zonën e shërbimit me furnizim të rregullt me ujë, por nuk kemi asnjë lëvizje të qytetarëve që të paguajnë për shërbimet e ujësielësit dhe kanalizimit. Në ujësielës zotohen se tani e tutje nuk do të tolerojnë mos pagesën e ujë të shpenzuar nga konsumatori, pasi borxhi ka ka vlerën rreth 50 milion euro. Kemi qenë mjaft tolerantë sepse kemi pas konsumator kur e kemi vizituar që ka paguar për shembull për tatimin e pron, ka paguar për shërbimet e energjisë elektrike, ndërkaq borxhi për ujësielët ka qenë mbi 800 euro. Gjithashtu, në këtë kompani paralajmërojnë se duke filluar nga data 1 shkurt të gjithë konsumatorët që kanë përfituar nga ligji për faljen e borxheve e nuk janë përmbajtur kontratave, do t'ju rikthehet borxhi i cili është falur. E në Gjakov, drejtuesit e kompanisë ujësielësit ligjëruan për rëndësinë e ujit të pishëm e ambientit. Gjithë vëmendjen e kanë tek mysafirja. Zënënësja ujësielësit rajonal Gjakova, Kaltrina Rudi, po u tregon zënësve të klasës së 3 të shkollës filore Kelmend Rizvanoli për rëndësinë e ruajtjes së ujit dhe mjedisit. Vetë nxënësit e kësaj klase u duken mjaft të informuar për procesin e përpunimit të ujit të pishëm që konsumojnë qytetarët e Gjakovës. Ligjërat këtu mbajtja dhe Eta Morina, përfaqësuese e projektit të trajtimit të ujrave të ndotura, i cili shpejt do të realizohet edhe në këtë komunë. Kemi me urnë, sërish një njëmë, sepse leqeni njëmë kushët nga lume, apo jo, a thamë ashtu. Edhe nga veturina që mbesim, a kini ndëgju për reciklim. Nxënësit u njoftuan edhe me projektin e ri të kompanisë ujësielësit rajonal Gjakova. Është rëndësishme t'ju themi atyre sepse ne ende në Gjakove udhim apo i derdhim ujrat të zeza në lumej të Gjakovës. Ju treguam se ka filluar një proces ku do të ndërtohet një fabrikë e cila do t'i përpunoj këto ujrat të zeza dhe do t'a kthejmë ujin e pastër në lumë. Drejtuesit e kompanisë rajonale bën me dije se ligjëratat të tilla do të kenë edhe në shkolla tjera të komunës së Gjakovës. Në fshatin Zdrajsh të Librazhdit në Shqipëri, një person është vrarë me mjete të forta. Konflikti ka nisë për prerjen e disa pemëve në këtë fshat, ndërsa autori i cili dyshohet se është i sëmurë mendor u arrestua pak orë pas ngjarjes. 51 vjeçari ishte duke pastruar nga degët e pemëve këtë rrugë, ku një tjetër bashkëfshatar e godet me supat në kokë. Se po pret pemët të tokës time, i tha ai, dhe fundi debatit përfundoi me vrasje. Ngjarja ndodhi në fshatin Zdrajsh të Orenjes së Librazhdit. Viktima është Idris Byci, babai i 5 fëmijëve, kurse autori i dyshuar është Fiqiri Haskurti. Pemët sipas banorëve pengonin qarkullimin e automjeteve.
ka qenë duke përnumëruar qëferi, kry plaku edhe kjoj indjeri. A shude, shgodit në spato, se si edhe ata nuk kam pa gjonë se se ka qenë puna, se kanë qenë makin lartë. Vetëm kur u ka thonë që qënë një spital për deshë dhe ka që tim. I smur ka qenë. Blokoj makinat kur kaloj shumë edhe i prisë e kry plaku vetë, më sketë se këtu ka edhe i punëtor, po që të më skishtë e konflikte. Jo, nuk punon të kjoj, kjoj kishtë marrë për qefaj shumë. Se si themi në plekti kishtë ardhë, si duket kishtë ardhë e minuti. Policia njoftoi fillimisht se askurti u largua nga vendi i ngjarjes, por jo shumë vonë u vendos në pranga. Ai qëndronte i fshehur në një shtëpi të braktisur larg fshatit. Sipas informacionit zyrtar, 51 vjeçari Idris Byci ka qenë duke pastruar rrugën në fshat, ku është përfshirë një konflikt verbal me 50 vjeçarin askurti, por sherrri rezultoi fatal. Dyshohet se autori është i sëmur mendor. Super ofertë në Komodita Home. Të gjithë dyshekët Komodita me 50% zbritje. Komodita Home, ndjehu komod. Në fond i kujtojmë dy nga titujt kryesor. Xhamati Xhamis Sinan Pasha në Prizren u lutën për fitoren e ushtrisë turke në ofenzivën ushtarake ndaj kurdëve në Siri. Për këtë çështje nuk falën organizatorët nga Këshilli i Bashkisë Islame në këtë qytet e as ambasada turke. Kryeministri i Kosovës Ramush Radinaj nuk është paraqit sot në kuvendin e Kosovës, por shkoi për vizitë në Gjilan. Ai ishte ftuar për interpelancë rreth rastit të gjuajtjes me armë të zëvendës kryeministrit Dardan Gashi. Të nderuar shikues, është këto të gjitha materialet e përgatitura. Ju falenderoj për vëmendjen. Mirupafshim.